Nëse pini kafe në mëngjes, urgjent duhet ta dëgjoni këtë, do ngeleni pa fjalë. Një grup studiuesish nga Universiteti Nevada Reno zbuluan se dhumi i kafes mund të përdoret gjithashtu edhe si bionaftë, edhe me shumë gjasa mund të përdoret edhe në të ardhmen. Gjithashtu ai mund të jetë një përzierje shumë e mirë për të ndihmuar organizmin edhe në lehtësimin e një sër komplikacionesh. Në këtë video, sipas Brightside, do të rendisim përfitimet kryesore që do të merrni nëse shtoni kafen në dietën tuaj. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Kafeja nëse pihet me stomakun bosh mund t'ju bëjë që të jeni më të fjetur gjatë ditës. Kafeja cilësohet një pije e zgjimit për shumë prej nesh, por ka dhe anën e saj negative që në shumicën e rasteve mund të krijojë kundërveprime për organizmin dhe të ndikojë drejt për së drejti në shëndetin tuaj. Ekspertët tregojnë se persona që e pinë kafen me stomakun bosh mund të ndikojnë në uljen e niveleve të sheqerit në trup që rezulton në mungesë energjie dhe ankth, që ju bën të ndiheni më të përgjumur gjatë ditës. Kafeja është një nga pijet më të mira për shëndetin nëse konsumohet gjithmonë brenda normës së lejuar dhe masës së rekomanduar. Gjithashtu, kafeja është një përzgjedhje shumë e mirë për të nisur ditën. Është e vërtetë se ka diçka qetësuese gjatë konsumit të një filxhani me kafe, dhe shumë persona e kanë atë pjesë të pandërprerë të dietave tyre, duke ditur kështu edhe rezultatet e shumë pritura që jep për shëndetin. Studime të shumta kanë treguar se kjo pije kaq e preferuar në mbar botën është e mbushur me substanca që ndikojnë në mbrojtjen kundër Alzheimerit dhe sëmundjeve të zemrës. Ajo përmban gjithashtu nivele të larta të antioksidantëve, substanca të tjera të cilat do të zvogëlojnë nivelet e inflamacionit në trup. Ekspertët tregojnë se shtimi i kafes në dietat tuaja ditore do të luajë një rol të mirë parandalues kundër komplikacioneve dhe do të shtojë gjithashtu organizmin tuaj. Për më tepër në këtë video, sipas Healthline do të rendisim përfitimet kryesore që do të merrni nga konsumi i kafes në mënyrë të moderuar. Cilat janë përfitimet kryesore që do të marrë shëndeti juaj pas konsumit të kafes? Për te rritjes së energjisë, mënyra se si kafeja mund të ndikojë pozitivisht në shëndetin tuaj është një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese në dobi të vlerave të shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Kafeja mund t'ju bëjë që të jetoni më gjatë. Studimet kanë zbuluar se ata persona që pinë kafe kanë më pak gjasa të humbasin jetën nga disa shkaqe kryesore siç mund të jenë sëmundjet koronare të zemrës, goditjet në tru, diabeti, gjithashtu edhe sëmundjet e veshkave. Trupi juaj mund të përpunojë më mirë glukozën me shtimin e kafes pas mëngjesit. Kjo është një teori që fshihet pas studimeve që zbulojnë se njerëzit që pinë kafe në dietën e tyre patën një përmirësim të dukshëm të organizmit dhe një lehtësim të mirë të shëndetit të tyre. Ekspertët e cilësojnë kafen si një prej përzgjedhjeve më të mira për të nisur ditën, duke ditur këtu edhe rëndësinë e madhe ushqyese që ato ofrojnë. Shtimi i kafes në dietat tuaja do ju bëjë që të mos zhvilloni problemet që shkakton kështu edhe Parkinsoni. Kafeja është një lloj substance e cila mund të ndihmojë edhe kundër zhvillimit të problemeve të Parkinsonit. Rezultatet që do të merrni në fund do të jenë fantastike dhe rigjeneruese për shëndetin tuaj, duke ditur kështu edhe vlera të mëdha ushqyese që do t'i japin organizmit. Mëlçia juaj gjithashtu do të përfitojë pas konsumit të kafes. Ullontimet tregojnë se personat që pinë kafe kanë më pak gjasa të kenë zhvillime të dëmshme të mëlçisë krahasuar këta me personat që nuk e konsumojnë kafen. ADN-ja juaj do të jetë më e fortë me shtimin e kafes në vaktet tuaja ditore. Kafeja e pjekur shumë zvogëlon ADN-n në të cilat ndodhin natyrshëm edhe dëmtimet, por që mund të çojnë edhe në komplikacione të rënda. Shtimi i kafes në vaktet tuaja ditore do të përkthehet gjithashtu në një mbrojtje më të mirë të organizmit. Kafeja është një nga pijet më të konsumuara në botë dhe si e tillë duhet të konsumohet brenda rekomandimeve të duhura. Kafeina mund të përmirësojë gjithashtu edhe reduktimin e komplikacioneve që shkakton Alzheimeri. Kafeja përmban një sasi shumë të madhe të kafeinës e cila ndikon gjithashtu në funksionet e trurit.
Njerëzit të cilët do vuajnë nga humbja e kujtesës duket se kanë nivele të ulta të kafeinës në gjakun e tyre, dhe për pasojë këta mund të preken gjithashtu nga zhvillimi i demencës. Ekspertët tregojnë se gjatë kalimit të viteve, prezenca e kësaj sëmundje do të bëhet më e madhe, ndaj personat që konsumojnë kafe mund të përfitojnë më shumë në aspektin e tyre shëndetësor. Shtimi i kafes në vaktet tuaja ditore do të zvogëlojë gjithashtu riskun e prekjes nga Parkinsoni. Parkinsoni është një sëmundje kronike e sistemit nervor qendror e karakterizuar kjo nga dridhje të shumta të trupit. Studimet kanë treguar se kafeja, përveç se ka efektet e saj neuroprotektive gjatë zhvillimit të sëmundjeve të Parkinsonit, gjithashtu mund të ndihmojë edhe në simptomat që zhvillojnë në këto komplikacione. Kafeja mund të lehtësojë gjithashtu edhe dëmtimet e ADN-s. Pirja e kafes mund të parandalojë kështu dëmtimin e ADN-s dhe të ulë riskun për të prekur nga zhvillimi i komplikacioneve të ndryshme. Kafeja e konsumuar brenda normës së rekomanduar mund të ndihmojë në mbrojtjen më të mirë të shëndetit tuaj të zemrës. Për shumë kohë është rekomanduar se personat që konsumojnë kafe kanë gjithashtu edhe një ritëm më normal të zemrës, që mund të shmangë edhe goditjen në tru dhe krijimin e komplikacioneve të organizmit tuaj në tërësi. Ekspertët thonë se kafeja është e mirë për shëndetin dhe një i rritur duhet ta konsumojë atë në normat e rekomanduara ditore. Kështu përfitimet do të jenë më të mëdha, do të lehtësoni komplikacionet dhe do të nxisni në tërësi një mbrojtje më të mirë të zemrës. Kafeja është e mirë të konsumohet brenda normës së rekomanduar dhe ndikimet pozitive në shëndet do të jenë gjithashtu edhe më prezente. Kafeja është një nga pijet më të njohura në të gjithë globin. Për një numër të madh të përfitimeve që ajo ofron, do të kthehet gjithashtu në një produkt fantastik të shëndetit, duke lehtësuar komplikacionet dhe duke nxitur kështu organizmin më të mirë në tërësi. Fal niveleve të larta të antioksidantëve që ajo përmban dhe lëndëve të dobishme ushqyese, gjithashtu duket se është një pije mjaft e shëndetshme. Studimet kanë treguar se personat që konsumojnë kafe riskojnë më pak nga disa komplikacione të rënda. Këto janë përfitimet kryesore që do të merrni pas konsumit të kafes në përditshmërinë e dietës suaj. Kafeina bllokon një neurotransmetues frenues në trurin tuaj, që shkakton efektet e saj stimuluese, por kjo përmirëson nivelin tuaj të energjisë dhe gjendje shpirtërore dhe mund të ndikojë drejt për së drejti në organizmin tuaj. Kafeina në trupin tuaj mund t'ju ndihmojë në reduktimin e yndyrnave të tepërta dhe djamit të madh. Disa studime kanë treguar një zërje se kafeja mund të rrisë gjithashtu djegjen e djamit dhe të rrisë metabolizmin, duke ju ndihmuar të keni një shëndet më të mirë trupor dhe duke evituar kështu komplikacionet. Kafeja mund të përmirësojë në mënyrë të mirë performancën tuaj fizike, duke mbajtur larg komplikacionet e saj. Shtimi i kafes në vaktet tuaja ditore do të përkthehet gjithashtu edhe në një performancë më të mirë fizike. Kafeja mund të rrisë nivelin e adrenalinës në trup dhe të ndihmojë gjithashtu kundër këtyre komplikacioneve. Sigurohuni ta konsumoni atë brenda rekomandimeve të duhura ditore dhe rezultatet që do të merrni në fund do të jenë vërtet mbreslënse. Kafeja përmban në lëndë ushqyese thelbësore që mund të luajë një rol të mirë parandalues edhe për shëndetin e dobët. Kafeja përmban disa lëndë ushqyese të rëndësishme, përfshirë këtu riboflavin, acidin pantotenik, gjithashtu manganin, kaliumin, magnezin dhe niacinën. Kafeja është një përzgjedhje shumë e mirë që mund të mbrojë edhe shëndetin tuaj kundër problemeve të Parkinsonit. Personat të cilët pinë kafe kanë 60% më pak mundësi që të zhvillojnë probleme të Parkinsonit në trupin e tyre, që është çrregullimi i dytë më i zakonshëm neurodegenerator. Kafeja mund të mbrojë edhe shëndetin e mërqisë. Personat që pinë kafe riskojnë më pak nga ciroza, e cila mund të shkaktohet nga sëmundje të zemrës që prekin kështu organizmin tuaj në tërësi. Kafeja është një përzgjedhje shumë e mirë për të nisur ditën, por duhet ta konsumoni brenda rekomandimeve të duhura ditore për të evituar kështu komplikacionet.
Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.